Një ndryshimi papritur i motit në orët e parë të mëngjesit të sotëm është shoqëruar me stuhi të mëlla breshëri, duke krijuar një situatë të pazakontë brenda qytetit të Shkodrës, por edhe rrethinave të tij. Kjo ka krijuar panik në qytet, ndërkohë që për disa orë rrugët janë bllokuar. Mbrëmës nga ora 2 gjys deri në ora 5, Shkodra është përfshi nga një val shtrëngatash, shoqëruar me breshën. Ka bërë dëmtime realisht në frutikulturë, në baqe, në infrastrukturën rrugore, kuptohet. Realisht lëvizja ka qenë e vështirë në orët e para të mëngjesit, sidomos për njerëzit që kanë shkuar në punë herët, ata që shkojnë në fasoneri. Dhe vështirësi ka pas edhe për fëmijët e kopshtit edhe të shkollave të fillore, aty ku në zonat që ka kapshtë të ngata. Që nga ora 7 e mëngjesit, mjetet e bashkisë kanë nisur punën për pastrimin e rrugëve duke mundësuar rifillimin e lëvizjes në qytet. Ndërkohë stuhia e breshërit ka lënë pasoja të shumta në zonën rurale të bashkisë së Shkodrës, duke dëshmuar se sa e brishte situata në bujqësi dhe ndikimin e madh që kanë në këtë sektor fenomenet natyrore. Vlera e dëmit shkon te 8-9 milion lekë, vetëm vlerë fitimit që mund të llogaritet për sezonin vjetor. Por është një familje që duhet me hangër bukë me këtë parcel vneshtet që është këto. Këtë fatkeqësi natyrore. Po inshallah qeveria mendon për këtë pjesën e bujqësisë se shumë gjëna harrohen te bujqësia. Dikush investon shumë, edhe nuk fiton asgjë. Për dëmet e shkaktuara gjatë natës nga stuhia e pazakontë e breshërit, fermerët kërkojnë ndihmën e shtetit, ndërkohë që pohojnë se nuk janë në gjendje të paguajnë siguracionet për rastet e dëmtimit të prodhimeve bujqësore në fushë. Kjo është fatkeqësi natyrore, nuk ka gjë dorë shteti, po shteti ndoshta mund të na mbyllin gojën ne si fshatar, mund të siguroje. Siguroje tokën, po paguaj taks tokët, paguaj taks shtëpijet, paguaj taks trullit. Tapi nuk kena të bëjmë çysh me partitë punës, paguaj ata na shtetit, të shti shteti fije ta shofin edhe këtë punë ta vendore në zemër. Drejtuesit e bujqësisë në bashkinë e Shkodrës pohojnë se stuhia e breshërit ka prekur kryesisht fshatrat e njësisë administrative Kurizi, një nga më të mëllat e bashkisë së Shkodrës, duke dëmtuar rreth 350 hektar tokë të mbjella me kulturat bujqësore. Janë dëmtuar kultura të perimeve, kultura bujqësore si perimet e fushës, pemë frutore, agrume, vreshta, siç po i shohim, ullishte, janë dëmtu, prodhimi ka shku totalisht dëm për këto fermerë. Një sipërfaqe që deri tani paraprakisht llogaritet në rreth 350 hektar me mjella me këto kultura bujqësore. Vitet e fundit fshatar përreth qytetit të Shkodrës janë përfshir disa herë nga fenomenet natyrore si përmbytjet apo stuhitë e shiut dhe breshërit që kanë dëmtuar ekonominë familjare të qindra fermerëve. Megjithatë, fermat bujqësore vazhdojnë të funksionojnë jashtë sistemit të siguracioneve që ka vënë në rrezik qëndrueshmërinë dhe vazhdimsinë e tyre. Për Zërin e Amerikës nga Shkodra, Pullum Sulo.